Klubi Atletik Prizreni ka mbajtur mbledhjen e kuvendit zgjedhor. Në mbledhje morën pjesë delegatë të klubit Atletik Prizreni, si dhe mysafir, ndër të cilët kryetari i Federatës Atletike të Kosovës Halil Sulejmani, sekretari i kësaj federate Abdulrahman Shkodra, antari i bordit të federatës Adrian Mazreku, si dhe koordinatori për sport i drejtorisë për kulturë, një dhe sport të kuvendit të komunës së Prizrenit Luzim Ibri. Mbledhja u dhoqën nga kryetari i deritashëm i klubit Naim Alazezi. Ai pasi përshëndeti të gjithë të pranishmit, foli për aktivitetin shumë vjeçar të këtij klubi dhe vështirësitë me të cilat është ballafaquar klubi Prizrenas. Si ushtruesi i detyrës i kryetarit të tashëm, me kënaqësi të madhe po e pres zgjedhjen e kryetarit të ri, kryesisë dhe organeve të tjera të klubit. I apeloj aty në që neve në duen vetëm pak hapsir, vetëm pak përmirësime infrastrukturore dhe pajisjet minimale. Besoj që Prizreni është potencial i madh i sportistëve dhe i atletëve. Pra mund me kushte shumë minimale mund të arrim shumë. Besoj që edhe viteve të fundit e pam që atletët tanë në garat rajonale pra kanë qenë shumë të suksesshëm. Më pastaj në emër të Federatës Atletike të Kosovës, punimet e këtij kuvendi i përshëndeti kryetari i Federatës Halil Sulejmani, i cili kujtoi edhe aktivitetet e kësaj federate. Klubi në Prizren i atletikës ka ekzistuar me decenje dhe ka dhënë kontribut dhe atlet cilësor si në Prizren dhe në Kosovë, andaj edhe jashtë Kosovës, do të që kanë përfaqësuar edhe Jugosllavinë, ku rezultatet tyre kanë qenë permanente. Unë sot dëshiroj që thëmë pak fjalë për Federatën Atletike të Kosovës, e cila është të themeluar, se si e dim të gjithë me siguri këtu, që jëmë delegat të këti kuvendi, se me 21.9.1991 është formu Federatë Atletike të Kosovës në Prishtinë, në kushtet jashtë zakonshme, por që nga atëherë e deri me tani kem punu në mënyra të ndryshme, me mundësi, me ndihma individuale dhe tjera, por edhe shoqërore. Besa në kanë shtrirë dorën edhe shumë qytetarë anë mbanë Kosovës, ku gjithëherë kem mbajtur garë. Fal asaj, ne me 19 këti muaj në Pekin, ku ishmi prezent në kongresin e 50, me radhë të Federatës Botërore të Atletikës, u bëmë antari barabart me të gjitha të drejtat që atletet tonë dhe mundi i tyre dhe i trenerve, i klubit, i antarëve të kryesisë, të gjithë komunës dhe të gjithë që kanë ndihmu dhe do të ndihmojnë, më nuk do të shkoj hoq, por do të jem pjesëmarrës në gara me karakter ndërkombëtar nëse kem cilësor e kështu. Unë them që një punë shumë e madhe është bërë, por kjo tash mbetet edhe të klubet, ku sot me siguri kuvendi juaj do t'i zgjedh personat e cilet kanë kohë, kanë dëshirë, kanë mundësi t'i ndihmojnë klubit tyre, por edhe Federatës Atletike të Kosovës, dhe me gjërë që të zgjedhin disa njerëz të cilët vërtet e dojnë atletikën, sepse atletika është e vështirë, me që është mbretëreshë e sporteve, por është largë vlerësimit të saj, apo me qmu dhe me nderu, ndoshta në përgjithësi në Kosovë, me qmu që është mbretëreshë e sporteve, por sa do kudo ne nuk kemi mundale, dhe me siguri dhe klubi i Prizrenit, klubi atletik, do të fjalën edhe punën që ne të shkojmë përpara dhe të përfaqësojmë Kosovën. Pas fjalëve përshëndetëse dhe pas emërimit të komisioneve përkatëse, vazhdoi zgjedhja e drejtuesve të klubit. Kuvendi me vota unanime zgjodhi për kryetar Kemal Ryshën. Më lejeni ta falenderoj më së pari kryetarin e Federatës Atletike të Kosovës, që ka marrë mundin me ardhmë, na ka gëzuar shumë prezenca ti, sekretarin e përgjithshëm federatës, Abdulrahman Shkodrën. Dikush prej juve mendon që ma keni dhënë një privilegj, po për kontra ze, ma keni dhënë një ngarkesë shumë atë madhe që e kom pas këto 3 vitet e kalume. U zgjodh edhe bordi drejtues prej 5 antarëve, Bajram Duja, Hasan Tërshani, Naim Alazezi, Aziz Martinaj dhe Shaban Papiq. Kuvendi gjithashtu e mëroj edhe Komisionin Bikëqyrës në përbërje Rahman Elshani, Adnan Tahiri dhe Arline Morina.